Ajo që unë e shoftë të pacartë, që t'jeme sinqertë, është pozicioni që ka partia demokratike dhe zoti Basha për shkarkimin e Zotit Meta. Nuk e kam dëgjuar dheri më tani të artikuloj asë gjë lidhur me këtë. Nuk ka pasur dhe kjo... komunikim publik përveç strukturave. Am... Kjo është qështje e rëndësishme. më falësh hera parë që tentohet, që po, po grijet një komision dhe po tentohet shkarkohet një president në këtë ja, moment. Shhera dytë. Dakor, hera të heradu. Me njerë në basë zgjedeve të përgjithshme, dhe unë mendoj që qështje më të rëndësishme se sa kjo nuk mund të ketë për një opozit. Unë i vetëmi që kam parë, që ka artikuluar një shëndrim lidur me këtë, është Zoti Berisha. Po nga Ana Partisë Demokratike nuk ka. Dhe sigurisht që kjo i qonë pasaj njerëzit të mendojnë që uh, të kryojt për shtypja së kur Basha i thotë Zotit Rama që i që ti se unë kam ca punë më të rëndësishme për të bërë edhe pasaj flasim se da një këtu jemi për para dy gjërave. Pra po thua, do duhet një qëndrim nga partia demokratike, pa, pa nga do t'i bashkë, nga lirë në komisionin e ngritur nga parlamenti për shkarkimin e dhëtimeta. Partia demokratike nuk ka, nuk ka asë orientim, nuk ka asë strategji, në që nuk, nuk reagon dhe nuk flet për, për këtë qështje, do duhet flasë për diskutim. A mund t'a mbroj në qëndrimin e mazhorancës, apo mund një rrug të mesme, apo mund t'i dalikundur, është qështje saj, mund t'zgjedi t'bëj qëfar të doj, po një qëndrim duhet të ambaj pa diskutim,